Përshëndetje, faleminderit juve. Në fakt ka shumë diskutime, ka shumë rezerva, skepticizëm, por sigurisht këto ka nevojë për një shpjegim dhe kjo pritet edhe nga ana e qeverisë. Skepticizmi ndodh ashtu sikur se është edhe me amnistinë fiskale që është ende në fazë diskutimi dhe tashmë edhe për pasaportën e ardhë. Flasim pak cilat janë problematikat, zonja Nunaj, që mund të sjell pasaporta e ardhë. Dhënia e shtetësisë kundrejt investimit të shtetasve të huaj. Nëse ne do japim një shtetësi, një shtetasi i cili në këtë rast nuk është një shtetasi Bashkimit Evropian, nuk është një shtetasi nga Shtetet e Bashkuara Kanadaja, pra nga vendet e zhvilluara, po do jenë shtetas të cilat janë ose nga vendet në zhvillim ose nga vendet e pazhvilluara. Kjo kategori janë ata të cilat do të synojnë shtetësinë shqiptare. Dhe kjo vjen për faktin e kufizimeve që shtetet e tyre, pra këto shtete në këto dy kategoritë, kanë përhyrje në tyre në Bashkimin Evropian dhe më tej përhyrje në Shtetet Bashkuara dhe vendet e tjera të zhvilluara. Ndaj, duke qenë se Shqipëria është një vend kandidat potencial që në një periudhë afat gjatë do gjykohet on do jetë pjesë e Bashkimit Ekonomik Evropian ose pjesë e Bashkimit Evropian, atëherë shikohen si vende të cilat edhe për shkak të mungesës ose funksionimit të pjesëshëm të ligjit shikohen si vende tranzit për të përfituar një në këtë rast është një pasaport, e cila nuk lidhet thjesht me emrin një pasaport shqiptare, por me lehtësinë që të ofron kjo pasaport për të qëndruar në vendet e Bashkimit Evropian ose në vendet e zonës Schengen në një afat të caktuar, pra deri maksimalisht deri në 90 ditë, pa që nevoja për të referuar një ambasadë për marrjen e vizës.